Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë të hënë datë 4 qershor për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Dëgjova që po vinte kështu ishte larg pamës. Fillojmë direkt me titujt kryesorë të gazetës Panorama. Lista e luiznit, legalizimet të zbardhen vendimet për 2000 tapi. Qeveria miraton listën e 2000 përfituesve që u legalizohen ndërtimet pa leje në 12 qarqet e vendit, dokumentet që duhen për të marrë tapin. 2 vajza të mbuluara në shfaqjen për seksi nano ikën si hije janë bërë muslimane me pahir. Sulmet në byro kundër Mehmet Sheut një natë parave të vrasjes, Simi Pulaj që na përzëm me shkop, shehi Rama të mos na provokoj. Vendimi si do të privatizohen banesat shtetërore, flet djali i Azemit, kushëriri Azem Hajdarit me azil politik në Francë. Komedia që shkon për drejt protest kundër shëmbjes së teatrit, përdorimi politik i muslimanëve nga fitim Zekthi. Rreziku për keq menaxhimin e flukseve të refugjatëve nga Pullum Nako, afër dhe larg epilogu të pritur nga Leonida Mërtiri. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës Panorama për ditën e sotme. Shkojmë tek shekulli, gati protestat, kuksianët kundër taksës së re të rrugës së Kombit. Kryetari i Bashkisë Bashkim Shehu zbulon reagimin e popullit. Taksa 1.5 euro e rënd dhe përçmuese, zgjidhja, jo koncesioneve të qeverisë. Francë, motra dhe vëllai i Azem Hajdarit kërkojnë azil politik. Tiranë, u mbyt më 19 maj në Erzen, gjendet trupi i Giorgio Seferit, pas ditën e djeshme u gjet trupi i Pajeti 20 vjeçarit, që u rrëzua në shpellën e Pëllumbasit, po lumbarat e gjetën trupin 1 kilometër larg vendit ku u mbyt. Ministri Mikhail Roth, çelja e negociatave inkurajuese. Shqipëria, rruga e re e kalimit e emigrantëve, reportazhi në Der Spiegel si bëhet kontrabandimi në zonat kufitare shqiptaro-malazeze nga trafikantët vendas të qenieve njerëzore për në Europë. Po Gradec, përdhunimi i 15 vjeçares, prindërit kërkojnë ndëshkimin ose vetgjyqësi. Korç, akuzohen për dhunën ndaj Enea Ftojt, ndryshojnë detyrë 3 policët. Greqi, vrau të atin pedofil, grekët mbështesin shqiptarin. Seancat në gjykatën e ishullit grek Zakinthos Proti ka dëshmuar e motra që tregoi për abuzimet e 70 vjeçarit. Grekët, jemi me ty. Kombëtarja Panuçi na turpron, po shtrohemi edhe nga Ukraina. Janë këto titujt kryesorë të shekullit. Tani këta Panuçi na turpron, sikur luheti Panuçi vetë. Edhe Turp TV që ishte aq dobët. Gazeta shqiptare, ish pronarët ato po ndryshon procedurat për kompensim. Trump kundër të gjithëve, të gjithë kundër Trump. Dresden rilindja i një qyteti nga Monika Stafa. Vetingu sot kalon në sit prokuroria Nila Leka zbardhen të ardhurat dhe pasuria. Ndihma familjare nga Italia për emigrantët shqiptar, Alia ja kategorit përfituese. Ylli Merja si të kuroni gjëndrën tiroide, mjeku popullor, përbërësit e çajit çudi bërës efektet e menjëhershme. PD Rama po provokon banorët e Veriut me taksën e rrugës. PAO, harroje, s'do paguajmë. Ndërtimet pa leje, lista 2 me tapit për 1000 familje përfituese. Parcela me kanabis në Kruja, emrat e të arrestuarve në kërkim edhe të tjerë. Pronarët në Shkodër ato po merr në shqyrtim 4400 dosje procedurat për të njohur me ecurin. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës shqiptare për ditën e sotme. Dita, skifterët, nga kush përbëhet grupimi Laraman që po bëhet vendosës dhe kryesor në jetën e PD-s. Mendësia e dhunës si rrugë vetme politike për të ardhur në pushtet dhe ngjashmëria e dukshme me lëvizjen radikale serbe të Sheshelit. A janë thjesht të pakënaqur me pavendosmërinë e Lulzim Bashës si një lëvizje e politikës nguruese dhe dembele, cila është droja e tyre kryesore dhe pse rrethanat e sotme politike janë për ta një fatalitet i dyfisht në faqen 2 dhe 3 tani. Këtu duket që është Berisha me flamurnokën, po jam kurioz kë ka tjetër të renditur këtu. E dallon Berishën vetëm nga veshje, ja? Pa më duket që është Berisha, më fal, vjen keq. Dallohet. Taljani, Paloka, i biri Balliut. Paska ca emra në kundërshtim me atë që mendoja. Po se thash pa emra. Vargjet, o plehra në BE nuk do hyr Rama, por do hyr Shqipëria. Analiza e vërteta e frikës dhe alarmi pasakon nga përgjimi i Bashës, nga Merobaze. Kulturë, Mojkomzeqo dhe sekreti i mjeshtrisë së futurizmit të Majakovskit. Dervishi dhe Ali Pashte Pelena nga Viktor Hugo. Shkaqet e formimit të zbokthit dhe si trajtohet. Rruga e Kombit, taksa për kuksianët pritet të jetë 100 lek, propozimi janë këto titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek tema, djali i liderit të dhjetorit urojmë kushërirjen. Motra dhe vllai Azem Hajdarit azil politik në Francë na rrezikohet jeta.
Rruga e kombit me taks të re për kuksianat 100 lek, po do kundër. Zonja Tefta i shkruan Fevzës, mos hezito, është koha e vendimeve të mëdha. Tirana, kryeqyteti i gjobave, 1 milion euro nga shkeljet e kodit rrugor. E vërteta e frikës nga përgjimi Lulzim Bashës nga Merobazë është ky opinion. Artur Ajazi, ku e ke partin Lulzim? Alfred Pjesa, politika e Qershorit, një gjellë vere. Ardit Rada, Ermal Meta, la pas muzikën dhe Sherin Meskin. Ish krye prokurori në Arati, Adriatik Lalla i lë prangat në dorë, kreu të krimeve të rënda Donika Prela, ja çfarë thot avokati i tij. I afërmi kreu të PD-s kultivues dhe trafikant të drogi bie në prangat e policisë. Babalja pra Gazeli në Kosovë gati ekspertiza e videopërgjimit. Rama, Shqipëria meriton hapjen e negociatave, besoi në shpirtin e Europës, ministri gjerman kundër Krishbaum, inkurajues për reformat. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tema. Shojmë tema po e perditshme liberale, rikthehet pagesa, rruga e kombit, tarifa për kuksianët 100 lek. Në Kalimash ka nisur puna për ndërtimin e pikave të pagesës së rrugës së kombit. Qeveria nis këtë javë fushatën për vendosjen e taksës që për banorët vendas planifikohet të jetë 100 lek për kalim. Efekti financiar nga ulja e taksës në disa milion euro do kompensohet plotësisht nga qeveria përmes pagesave nga buxheti i shtetit, ashtu siç parashikohet në kontratën koncesionare. Opozita bën thirrje për të refuzuar pagesën. Kultur, Skënderbeu në etnokultur, koncerti, Rita Ora, dedikim shqiptarve për shpirtin e mbijetesës. Aksidenti, gjendet trupi i pajeti 20 vjeçarit u mbyt 2 javë më parë në Erzen. Shqetësimi europian, Shqipëria rrugë klandestinëve, Frontex blindon kufirin. Drejtori i Agjencisë Europiane të Kufive Frontex, Fabrice Leggeri, tha se në pjesën e Greqisë Veriore në kufi me Shqipërinë do vendosen 45 oficerë për parandalimin e fluksit e emigrantëve. Editoriali ditës, turistët erdhën, por ajo që mungon është industria e turizmit. Të mbash Ramazan e ta çelësh me Ram, në pritje të hapjes së negociatave. Intervista, Rama për ARD-n, Shqipëria meriton hapjen e negociatave. Ndërkohë ka dhe një ngërç nga Bujar Kapexhiu, në fund të Qershorit është basha me Berishën që i vën flakën mandateve të deputetit përpara parlamentit. Janë këto titujt kryesor të mapos e perditshme liberale. Dalemi tashmë me titujt kryesor të gazetës Telegraf. Shqipëria rruga e re e emigrantëve drejt perëndimit. Rritet fluksi i emigrantëve nga vendet e lindjes duke përdorur territorin shqiptar si tranzit drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Alarmi gjerman për emigrantët ilegal që vijnë nga kampet turke dhe zona e gjelbër e Greqisë drejt malit të Zi. Ja reagimi i kryeministrit Rama. Dosier Petro Marku rëfen për paskenat të luftës, njëjan me Enverin dhe takimi me Mehmet Sheun, luftëtarin e Spanjës që çliroi Tiranën, një bisedë me Koci Xoxhen. Ai më tha se Enverin është futur kontrabandë në parti, kurse Sejfullah Malëshova më porositi mos e hap gojën se kjo është parti terroristësh. Nëse do të funksionojë shteti ligjor do të ketë barazi për të konkuruar të vëshojë koncesionarët dhe emigracioni, analizë nga profesor Arben Malaj. Intervista me Luciano Bollshme, pedagogët janë lënë pas një vlerësim dhe pozicion akademik dhe moral duke u shndruar në libra shitës. Trafiku i lëndëve narkotike, shtypi amerikan godet Xhafajn dhe Tahirin për konfliktin e interesit dhe dënimin e familjarëve. Flet deputeti PS-s Pierin Ndreu, opozita është në krizë identiteti, llogaridhënia e qeverisë, reforma në drejtësi, vettingun polici, trafiqet, protestat e opozitës, premtimet elektorale dhe lokale 2019. Aktualitet, sponsorizoi fushatën e deputetes socialiste Gjulameti, emërohet në krye të transportit rrugor dhe patentave. Tiranë për parkimin e makinave fatura shkon 3.5 miliard. Flet profesor përparim Kabo, botrori Rusi 2018, sporti bashkon vlerat, futbolli është aktualisht një fe botrore që i shërben paqe skuadrave të mëdha, përballjet, mediat dhe kush është më pranë trofeut. Mbi të gjitha, reforma e logjikës nga profesor Artan Fuga, shteti vjet edhe kompania celulare nga Gerd Bogdani. Këto ishin titujt kryesor të Telegraf për ditën e sotme. Shkojmë tek integrimi, rinis taksa për rrugën e kombit. Vasili, kryeministri i përfitimeve të errta po merr shpirtin shqiptarëve, refuzoni taksën. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s, Rama u vetë deklarua fajtor për revoltën e drejtë të kuksianëve, 100 milion euro që grabit në çdo litër karburant, ai i përdor për palma të thara, ekspozita pikturash. Llogaridhënia me publikun, reagon sekretari i përgjithshëm i LSI-s Endrit Brahimllari, kryeministër arrogant dhe i papërgjegjshëm, qytetarët duan punë. Edmond Panariti, rrezikohet të përmbyset arritja e madhe e bujqësisë e vitit 2017, urgjent, koha nuk pret të mbrohet prodhimi vendas. Editorial, kryeministri pa mend i jep mend Evropës.
Rritja më e vogël e dekadës, instat numri bizneseve që janë hapur është shumë herë më i ulët se atyre të mbyllur. Shifrat marramend se qytetarët e Tiranës paguajnë 2.7 milion euro për të parkuar makinat në vitin 2017. 3.5 e kisha? Po, ti e kishe me lek apo me euro? Po ja, da shofim një herë. Se këtu e kanë me euro, këta flasin me monedat fort. Miliard. Pa shikon. Praktikat e punës, qeveria ul numrin e të rinjve që mund të fitojnë kontratë pune në institucionet shtetërore. Qytetarët, pa përgjigje, energjia e pamatur dhe mbi faturimi janë ankesat kryesore të konsumatorëve. Janë këto titujt kryesor të integrimit botimi Lëvizje Socialiste për Integrim. Ndalemi tashmë tek Nacional Gazetë Javore, letrare dhe kulturore për perditshme online. Ai ishte stari si degën e biokimisë për akterimin e Akademinë e Arteve, 100 lirika të kornizuara bukur mes poezisë shqipe, metamorfozat e reja të poezisë shqipe nga profesoresh doktoresh Klara Kodra. Në raft të librave kërkojmë nga Kozma Gjini, Kcimi i Tropojës, si kryevepër e trashëgimit shpirtërore kombëtare, studim nga Muj Buçpapa. Poezi nga Pablo Neruda, kontrolli autobusit, tregim satirik nga Elias Bobaj, tregim nga Virginia Woolf, prilli i edukimit, tregim nga Konstantin Dhamo, ka dhe poezi dhe prozë nga një sër shkrimtarësh dhe poetësh të tjerë. Këto ishin titujt kryesor të Nacional. Panorama Sport, kombëtarja prek fundin, tifozët për zëm Panucin, ekipi fikur, asnjë karton gjatë ndeshjes, Shevchenko na e bën të lehtë. Humbim 4-1 ndaj Ukrainës, italiani lë konferencën, nuk po ndes dot zjarrin. Duka, trajneri ka përgjegjësi pres kthesën në shtator. Shporru, duam Debjazin, 600 tifoz tërbuan trajneri në pjesën e dytë. Duan Debjazin. Analizë, kombëtarja s'mbahet me Arna, Panucit po i mbytet anija. Shkëmbi, trajnerit e Utës i japse zgjodha, ish fantazisi Korçari kthehet në Durrës pas 11 vitesh. Ky klub më sjell fat. Trajneri nuk e mohon, Partizani teston Milinkovicin për stolin. Miqësorja, spektakli i Neymarit, Brazilit tremb rivalët. Kombëtarët, Spanja, barazim kundër Zvicrës së shqiptarëve. Gjermania, lëv, rrezikojmë nuk e bën Merkel formacionin. Truproja, frik nga ISIS, Ronaldo punson një zbutësh dhemash, janë këto titujt kryesor të Panorama Sport për ditën e sotme. Ndalemi tashmë me titujt kryesor të gazetës Sport Express. Na ktheni Shqipërinë, tjetër provë turpshme, postojmë 7 gola në 2 ndeshje. Ukraina stërvitet dhe na tregon se jemi futur në një qosh nga i cili duhet të dalim përpara se zjarri që kërkojmë të na djeg. Tifozët e kontestojnë live Panuçi braktisi intervistën, prava ndoj djaloshi i rritur nën vulkanin Etna. Kritikat ashpra nga Hafizi Bogdani, lojtarët kanë faj, eksperimentet të dështuara, golli gati për të rikthyer. Italia e Manchinit në testin e fundit përballë Hollandës miqësorja, Rusi 2018, Brazili rigjener Neymarin, Spanja ende jo gati. Emërimi shkëmbi në kryetët e Utës, ta çojmë aty ku i takon, prezantohen sot 2 afrimet e para të ekipit veror. Sinjale rikthimi Arapi do të takojë drejtuesit e kuq. Taka i Kasi na jep të drejtë do të jemi ne në Champions. Tirana ka marrëveshje me Muzakën, nuk ka standard tjetër për flamurtarin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Sport Express dhe të shtypit të përditshëm për këtë ditë hëndat 4 qershor.